Format e edukatës. Se kështu ti më je. Edhe ndoshta bashkë jemi A ke dëshirë jemi bashkë ndryshëm. Se jam vetëm tash unë. Jeni njeri gënjeshtar dhe jeni njeri mashtrues. Jo. Unë nuk dal prej vetes nëse mendon. Po pra se prej njerëzve si ti, me zero inteligjencë, nuk njeri intimidon që të pret, okay? pret me ju fut ti muhabetet e mirit. Ky është gabimi jo. Gënjeshtar dhe një Edhe i miri. Asnjë moment tjetër nuk kom pa një njeri si ti. Po, Moshën tonë që fillon me edhe paftësinë tate që futesh nëpër çifte direkt tek kokë. Unë nëse i godas, i godas nga jashtë, qa shoh, ti futesh mrena dhe ke një gjë të mirë, që kjo hunda jote e fut hundë, e fut në momentin, në momentin ku ka erë, ti vdes me e fut atë hundën, ku ka erë, vdes për ta fut vetëm, vetëm për erë, e pra po del bosh, po, jo, del bosh. Dal shumë plot. Po, e kam pa, e kam pa, do ta shofish pra. Dal shumë plot, sepse ti unë arri aty ku nuk arrin ti. Nuk hi unë atë, me atë fytyrë që ke ti, me atë fytyrë që ke ti, me atë surrat që ke ti, me të shpirtësirë që ke ti, me gazetarusin që je ti në të rozë, ti je i të shpalos në çdo detaj. Ky gazetarusi ti je në çdo detaj. Ti vlla, futesh ti në lojat e ronda të ti Big Brother. Je i marumë, je i lodhur, je i marumë i qëndrim. Me Po, ty e marr qëndrueshmërinë deri në fund. Atë që i paftyrë, që je i rrë, nga respekt për ty as as atje, aty nuk shkoj me ty. Aty, aty, e shef atë aty? Po. Deri aty nuk shkoj për respektin që kam për ty. Jo, Se ti je njeri që e jep fiks karakterin jo, që jo, jo. me shkatru të gjithë çiftet. Që nga ajo që bën emisionet, që i bën jashtë me atë portalin tat të bukur që ke bo, duke shpif, po po, duke shpif, te, ti ke ti shpifjet e tuja që ja bone Brikena Selmani, që ta mbylli Instagramin, dhe pastaj, po po, ti shpirti, për moshën që ke, mos më prek, ja, prek është parti mu, mos më prek, mos më prek, mos më prek, ti je një servil, ti je një servil i dobët, mos më prek, mos më prek, mos më prek, po atë që prek e ti, largoje dorën, ti je një servil i dobët, Ti nuk prek atje. Jo, shpirt. Jo, pse? Pse s'u prek? Ç'a po bëj ti? Ç'a bëj aty? Ç'a bëj aty? Jo, po ç'a bëj aty ti? Ç'a bëj aty?